Shoqëria shqiptare e njeh si term për mirë për keq, por është një lloj ditari. Po. Jo, ta sqarojmë çfarë kishte ky blok. Atëherë, ajo çka un kam. Dhe ku është gjetur bloku? Në zyrën apo në shtëpinë e doktorit? Në sendet personale të doktorit është një blok me fletë shënimesh ku ka emra pacientësh në të majtë dhe në djath ka shifra. Po. 1000, 2000, 5000, 10000, por nuk janë shënuar nëse janë lek apo euro. Po. Kjo është shifra më e lartë, 10000? Po. Pak në bindje në hetusve... 1.000, 2.000, 5.000, 10.000, në i farë ka shifrat ndryshme. Që mendojt që mund kënë qenë euros, apo nuk mund të themi këtë? Janë shifra në vlerë, po se janë lek, se janë veprime mjekësore, se janë doza i laqësh. Këto nuk e akoma së është përcaktuar, po. 10.000 unitë, du më thonë... 10.000 doza nuk mund të ketë. Kështu që... Dhe këto e mërë pacientë është tani, po bëhet një verifikim nëse aty është emri Denis, Arsen, Albert, ka qënë apo jo i shtruar për gjatë një periudhe, 6 muaj ose një vit, apo ka apo jo një klinik kardiologike. Do më thonë, ka pasur një rast për shumë? Trajtim Denisi nga Edvin Prifti, nëse ka pasur, kure ka pasur. Si ka qënë mënyrë e shtrimit? Pra po bërë verifikimit gjithë emrave që janë gjetur në blok? Janë kontaktuar disa për e tyre, rezulton që dy e kanë pranuar që kanë qënë pacient të ndjekur nga... Pacient dhe kanë dhe lek? Nga Edvin Prifti, e kanë pranuar. Këtë pjesën e lekve e ndë jo. Të pak të në... Dere tani kemi dy denoncime, një kundër denoncim, sepse është edhe vetë doktore që ka bëjë një kundër denoncim, kemi dhe një audio përgjim, cilën pas publikirë në rrjetet sociale, SPAK e ka marë, po e verifikon. Kemi një denoncim të një qytetare nga Lushnja, i cili në përmjet të trokitjes që ka bërë në qësë të pretendon se i është kuruar i afërmi, është bërë ndryrë kirurgjikale, kam pasur një marveshje kundrejt parave, ka ndërruar jetë, i është këtyre pas një pjesë parash dhe kërkon pjesën tjetër. Dhe një muaj disa javë pas këti pretendimi, doktori vendos ta kundër denoncoj për santazh. Ndërsa... Dje, SPAK ka mundur të marë një denoncimi cilit pak të në rezulton i faktuar deri në këto moment dhe nga pretendimi qytetarit për parat paguar kundrejt doktorit. Kemi dhe audio përgjimin i cili thot që të pak të në aty nuk e di se si do të lexohet, sepse doktorit thot që për shkak situatës karantinës nuk mund të kryem do të ndërhyrën kirurgjikale në spitalin publik, sepse këshu është regulli. Se ka pas një qarkore që një periud, dhe ti mund të shikosh një zgjidhje alternative, thot ta çosh në privat, por ligjërisht kjo nuk është se i lejohet. Tani, ke puna e lekve, pse janë sekuestru, sepse shumë kush do thotë, është i pasur, është normale, po, se cili mund të di vetë se që ka shpinën e vetë, por në moment që ti bëhesh subjekt i hetimi, nuk mund të jesh më ti zot i gjithshkaje, pa është kosa nuk e justifikon. Ka qënë një përgjim krejtë rasor, as kush nuk e ka pas me mjekun, të pak të ndërë më të një sivi prokurit e rrethëve, apo ishë prokurit e krimet rënda, apo qofte dhe SPAK-u, në këtë një vit e pak që funksionon SPAK-u, nuk është se ka mendu, s'po them ka gudzu, por nuk është se ka mendu të shkoj ke mjekët. Një rast ka qënë para pakosh, në këto grupin që bëshin këto testet e COVID-it false, bëshin librezat e punës atë, goditi, po me vlera 10.000 lek, 3.000, 15.000 lek, 3.000 lek, 50.000 lek, dhe shkon ke doktori, dhe ke doktori nuk shkon për 380.000 euro. Shkon për 2.000 euro, ku rezulton që ja kërkon në përmjet stafit infermjera, ja kërkon Manuela Malkuqit, krye sekretare së rrethit gjysor, krye për ti operuar nënën. Po. Okej, nuk është se provohet mitmarja me para ndorë, në kushtet e flagrancës, po provohet me përgjime, do më thëmë si indicje, për të shkuar. Shkohet meret kartela, në datë një shkurt të 2021 është marë kartela. është marë kartela dhe rezulton që maman Emanuela Malkuqit e ka operuar doktori si që bjetë dakortere në përmjet bisedat telefonike. Pasi meret kartela, doktori sërish flet me stafin dhe i thotë, trëndafile, po shiko se ka ardhë SPAK-u, ka marë kartelën e mamas Manuelës. Që pun kanë mene ata, që pun ka SPAK-u. Dhe aty pasaj, unë po e them edhe për herë të parë, ndoshta ka pasur edhe një qikë, se mund të ishën të regu dhe pak më të shkathet, po
si është lexu, domethënë, është lexu si një procedim penal për punë droge për krujen. Edhe i thot Manuela, pa merak thot se është një është një hetim për drogë dhe batuta që është epike, doktori thot, po mirë me kjo rumë 60 vjeç me drogë merret, po se kshu e kanë këto krutanët. Dhe këtu nuk ka dyshuar askush që kishim bëshim me hetimin e korrupsionit. Me hetimin e korrupsionit. Tani akuza është hetim korrupsioni. Ja, si është akuza? Po. Mbaron kjo, ky përgjim administrohen, bëhet materiali i çohet gjykatës. Gjykata vendos 10 pjesëtar të gjykatës kryes që do lironin personat e dënuar me vrasje për vrasje, lihen në burg. Mjeku bashkë me dy varcet, për shkak edhe civis mjekut nuk çohet në burg, edhe pse flitet për 2000 euro, edhe për gjithë civin e tij, po lehet detyrim, lehet pezullim nga detyrat deri në përfundim të hetimeve. Por për të ekzekutuar një mas sigurie, qoftë edhe pezullimin, bëhet edhe kontrolli, sepse minimalisht do kontrollosh sendet personale, do marrësh kontroll bazë nëse për një arsye se momentin që ti do ekzekutosh masën sigurisë, mund të rastisi që të jetë në kafe, mund të rastisi që të jetë banesë ti nuk i hyn dot, mund të rastisi që të jetë makinë ti nuk e ndalon dot. Po sepse ti mund të kesh mandat, por duhet të kesh edhe një mandat tjetër për të hyrë në ambientin intim, siç është makina konsiderohet ambient privat. Shtëpia konsiderohet ambient privat, i vetëm ambient publik është nëse ti e merr kafe. As portofolin si merr dot, as celularin si merr dot pa vendim gjykate. U mor edhe vendimi gjykatës. Zbret doktori. Po. Në çantën personale i gjendet një shumë mbi 50.000 euro. Në çantën personale, në shtëpi apo në shtëpi? Jo, jo, duke dalë nga shtëpia. Duke dalë nga shtëpia në shtëpi kishte 50.000 euro. Po, në çantën e shtëpinës. Po. Doktor, po shkoj ti çojm bankë sepse kam një kontratë shit-blerje. Okej, okay, kemi edhe një mandat kontrolli banese. Po. Hyet në banesë mbi 200.000 euro. Po, në shtëpi gjithnjë. Po, në shtëpi. Tani këtu është ajo që SPAK-u thot në zyrë, por në realitet nuk janë zyrë, por janë çantë, sepse pa. Parat janë gjetur në çantë, çanta është mbyllur dhe janë numëruar këto zyra. Po, e qartë. Dhe kjo është pra në shtëpinë dhe ai po i çonte në bankë. Ai thotë po i çonte në bankë, por me një kontratë shitblerje që te cila ligjërisht me kontratë shitblerje duhet të kishin kaluar në bankë para se të ishin çantën e doktorit. Patjetër. Tani dhe SPAK po? Në këto momente i ka sekuestruar për shkak se nuk ka asnjë faturë apo një indicie që ato kanë origjinë nga banka. Po. Në bankë doktori ka tjera para, ka të tjera para në bankë. Në realitet po? Vërtet janë shifrat që tregojnë që ajo është më i pasur nga ato që janë sekuestruar. Pra më shumë se 380.000 euro doktorit janë gjetur në bankë. Shifrat e bankës tregojnë që ajo është më i pasur nga që janë sekuestruar. Po pra, duke e përthënë shqip për publikun, pra më shumë se në ka llogari bankare më shumë se 380.000 euro. Paktën ato që janë bankë për SPAK-un konsiderohen me burim. Po ato janë sekuestruar apo janë thjesht? Po nuk mund sekuestrohen ato për shkak se duhet të ketë një dyshim për to. Duhet të justifikohen apo jo? Ose janë fakti që janë bankë janë të justifikuara nga ana administrative. Sepse vetë banka nuk ti pranon parat nëse ti nuk i justifikon me një burim të ligjshëm. Për shembull, nëse ti shkon në bankë për depozituar një shumë X, mund t'i pranoj, por banka thot mbi 100.000 lekë të reja, mbi 300.000 lekë të reja, të lutem më plotëso formularin e burimit apo origjinës këtyre parave. Dhe ti do shkruash nga puna, po ti mund dalësh i papunësh agjencia e pastrimit të parave që merret pastaj me ty, nga shitblerja duhet depozitosh një kontratë e kështu me radhë. Por është një situatë e cila edhe vetë SPAK është, jo se është vënë me shpatulla pas muaj, por nuk e ka fort lehtë. Është surprizuar në fakt. Këtë dosje pasi rezulton që është hera e parë. Mbrojtja çfarë ka thënë? Është hera e parë që një bluzë e bardhë dhe është në këto shifra edhe mbi parat që për shembull shifra më e lartë ka qenë ish gjyqtarit Shkëlqim Miri, afro 300 milion lekë të vjetra ose 300 milion lekë të 30 milion lek të reja ose 300 milion lek vjetra, dhe aty kishte edhe një marrëdhënie ku një pjesë ai mori për shkak se i kishte huaj, i kishte me kontratë për një kurim që do bënte për gjendjen shëndetësore. Ndërsa deri në këto momente mbrojtja thotë që janë paratë e bashkëshortes, janë 50 me 50. Unë nuk e di sa do ja dalë doktori të bindë gjykatën e apelit për të liruar, por nuk është një situatë fort e lehtë. Pasi ka pasur një debat i cili të pakën nga ana gjyqësore është i bukur. Doktori është çuar në sallë gjyqje dhe ka thënë, unë jam një person me medaljari, jam me diplomë, jam me gradë, është i vlerësuar ndërkombëtarisht për hir të vërtetës, dhe ju, zoti prokuror, po më arrestoni poetikisht.
Çohet nga ana tjetër prokurori Altin Dumani, thotë po e nderuar, për gjitha këto, në rastin e 2000 eurove, ndaj teje as kemi menduar të vëmë prangat. Por me 380 euro, si duhet veprojmë? Okej. Okay.